Do bëjmë unboxing më të bukur që kam bërë ndonjëherë? Po. Më ka ardhur një super parfum nga Lelit Fragrance. Tani t'ju flas një herë për faqen, për biznesin. Mund të gjeni parfume të formateve të ndryshme, vajore dhe spray. Gjithashtu mund të gjeni parfumet arabe më të mira, si ai që kam marrë dhe unë sot. Pse them do bëjmë unboxing më të bukur? Sepse shikoni pak këtu. Detaje. Pastaj shikoni këtë mrekullin këtu. E dua. Ta hapim? Tadam! Paketimi. Parfumi është ky këtu, është Berry on Me nga Lattafa. Pse zgjodha këtë? Unë jam shumë tek aromat e ëmbla. Isha në mëdyshje midis këtij, këtij dhe këtij këtu. Por këtë sidomos e kam këtu, patjetër që do e provoj. Nuk isha provuar parfume nga Lattafa, por mund të them që kanë super aromë edhe gjithashtu zgjasin. Po zgjasin sepse e kam përdorur 3 herë, kam mbajtur shumë. Po ju them shumë. Pastaj përveç paketimit që nuk di çfarë të them. Shikoni, është si një karamele. Aroma. Doria kështu. Ba shumë, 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 shumë erë të mirë. Nuk e keni idenë. E provojmë. Oh, çfarë arome. Super. Faqen do i keni këtu, mund të zgjidhni dhe ju parfumin tuaj për vete, edhe për të dashurën djemt, mos harroni. E dua.